Fillojmë tani biseda tona të përditshme. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi. Urdhroni, lutem, flisni. Po ime për emisionin? Faleminderit. Kisha një dy gjëra të vogla për jo parancë, por gjëra shumë të rëndësishme në lidhje me rritjen e çmimeve. Po. Po, është një shqetësim i madh tek qytetarët. Ata më ulë që nuk e përballojmë dot çmimet. Do t'i bësha një pyetje kryeministit ton dashur. Se ku do vemi këtu 200 lek, 2000 lek një kilo, një litër naftë dhe 950 lek gazi, të paktën gazin, të bëni diçka që nuk mund ta përcaktoj dot, se si ka mundësi të vë 1000 lek kilo gazit në se ne përdorim për gatime, për ngrohje, për shumë gjëra. Nuk i përballojmë dot ty në rritje të çmimeve, si do të vëje puna këtu më vëlla? Si mund të shkojmë, ku mund të vëna na thimi as për në Europë, na jemi për në Europë, jo për në Europë. Për një prononcim të djeshëm të kryeministrit, nuk ka në një shenjë që mund të ullën këtë shmime. Po, ka shenjë për të ullur, po ku të dhejmi ne, ku të mytë na? Ne shpresat të shteti i kemi, shteti nuk e venu i të zjarë fare për këtë punë, edhe mëroj filmi. Tjetër, edhe një diçka të vogël, po pa të mundësi. Po? Në lidhje me ato shpijat, gjinaf morë burë, për pak në të ketë mëshirë, morë nga ana njërzore, lire shtetërore, nga ana njërzore, si dalje në pikët dimrit ato persona dhe nuk u gjenë një vend strejim, jetë gjithë ato palatë në Tiranë që jetë televizori gjithë të natë, edhe gjithë di që janë boshe. Jo, ka një gjë, pretendimi i bashkisës që u ofronë atyre bonus qëraje, u ofronë të njëjtën si përfaqe, por ata nuk, të dy palet nuk kanë rënë dakord për marveshjen. Po, dakord, mor, unë solidarizohet me ato kërkesat atyre, se ato kanë hasë, unë i një jetë të tëmë, të shimë, unë mosha ime dhe jotë, se ne imi gati një moshë, jam 64 vjeqë. Të shimë, nuk kemi mundësi të arikësejmë jetën e një herë, bimë moshën e rinisë që të bëjmë një apartament për me jetu në te. I marri këto persona, t'i nëzirë nga shpia, jam krejtë dhe akorë që t'bohet ajo linje urbana qartë ajo. Unazë, po. Strada që rrethore që i bëhet Tirana. Por që t'i marri këto, mos t'i lenë jashtë rruga dhe t'i marri t'i fusi në për palat e tjere, t'ja drej ati i pronarit shteti, se ka lek shteti. Qartë. Por ka lek dhe shumë atë tila sa që dhenë dhe pagujnë gjitha të borgje me 500-600 milion lek. Qartë. Për një periudhë shumë të shkurtër këto. Kriminalitet që apo është popullit tonë në një kohë kur ka votu, popullit venet në nga rikët në vëtë. Unë ju falenderoj dhe ju veqë. Të faleminderit shumë. Si një mendime të uja, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera të këti mëngjezi. Urdhroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, lutëm, flisni. Ashtë një gru që delë për herë në emision. Urdhro. Ashtë një gru që delë për herë ke ju në emision, sot më kam taksisë të mirë. Nuk e të kjova mirë, qartësoni pak zërin të uaj. Ashtë një gru që delë për herë në emisionin të uaj që ju mërë në telefon. Po? Edhe sot më kam praktisë të mirë. Ajo i ka praktisë të da, po pyte ti, pëse ke ikë nga shpia, ose kene, ashtu, mirë bilis i kanë marë edhe një kartonere, ja kanë që, edhe nuk shkan atje. E ke, është betë që do të rinë rrugave, jemi tjetër, jemi tjetër, e ke prasyrë, dhe në ta u shqistën juve kotë. Qartë, qartë, dhe kjo që thoni ju, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera, në apsirën dedikuar të rësish zërit të qytetarve, ku unë juftoj që të sjellim realitetet tona. Urdhroni. Halo, përshëndetje. Përshëndetje. Më, unë e përshëri kërë ministrit, nga kërë, që të këshirën, të shofin me përparësi pensionet. Pensionet me përparësi, po. Disa pensionet janë maksimalisht mëdoja, disa janë minimalisht vogla. Edhe të përbalushme e janë, nuk e përbalojmë dëtë shpenzimet. Edhe ka nevoj shumë, ashtë nevoj të më dhe ka për të rishikua dëse pensionet, se ka basa kërë alek të malë në dhamë. A që ka vjeli, a që ka dorë, a që ka kondilë të si, a që ka një përshësi te për të modhe të sëgjime shëshore. Po, unë ju falenderoj dhe juve që si një këtu problemin shqetsues të përhershëm, pensionet e ulta dhe të padenja. Qytetarët e gjithnjë bëjnë apel qeverisë që të shikoj skemën e pensioneve në mënyrë që të marrin diçka të denjë, diçka që kanë në kontribute gjithjetën. Urdhroni. Mirëmëngjes, nderuar. Mirëmëngjes. Nga Dashu i telefonoj. Urdhroni, lutem, flisni. O bashkimin kom një problem.
Po? Që e kom një gjuhë vetëm, si invalid, si specialist, e kom një gjuhë në prep festët e fund vitit ka gjuhë. Po? Zotin Arbena Vetaj, zani një finë që nuk do të presin mujt në vazhdim të vitit të ri, po do t'i hapim, do t'i shpërtaj, po do atë 5% specialistë me njerë orë, edhe për të marë vitit. Ai, me të gëtën, për informacion, asme njerë orë, prita dë shkurtin, nuk është të fare, asme dë shkurt, asme informacion, asme shenjës, të sinjal. Tani, ndoshta, e jopi në tre mujë për të hejtë në marë të udjunde, dhe a i vetë asa, dhe unë e diqohë me gujtë atizmë, se s'kom qenë e sa ju, zoti Bashkimon, vetë në qëtë një gjithë, se nuk... Pra jemi në pritje të premtimit të dhënë, thonë jo. A tëre të rinë ditë të marë të ju. Faleminderit, vazhdojmë me të tjerët. Urdroni. Hello. Mirë më gjësë. Mirë më gjësi. Urdroni, lutëm flisni. Zoti Bashkim. Po. Nëse pështë, dheri kur dhe vazhdojnë kja situatë për pensionistët marë burë? Nuk ka në i shenjë që do të regulohet ndjeshëm. Ashtu, e? Të pak të nga informacionet që vinë në përmjet gazetave, që janë pranë zyrave të qeveris. Ja, ka atë e kam pjatë, janë, po... Po... Për pështë. Ja, ne përsjellim informacionet të tyra, janë ata që duhet të veprojnë. Unë kam punu në detë, një detë e kam pensionin 180.000 lek. Qartë, pensionet e ulta është një shqetësimi përhershëm për të gjithë familjarët. Urdroni. Përshëndetje, zoti Bashkim. Përshëndetje, urdroni. Përshëndetje gjithë shqiptarve që më ndjekin brënda dhe jashku five të adeut. I dashur Bashkim, unë sot me ju do ndaj dy pika. E para. E përditshmja ekonomia, kur kjo qeveri për mandatin e tretë, çmimet kanë vajtë në kokë Bashkim, po unë pëzë pak element, dritat, nafta, ushqimoret dhe buka, konsumi përdiqëm, kanë vajtur në masën që nuk mban më. Nuk përbalojnë do, po. Atëre mëndimë se këtu nuk ka pas sindikata, dhe për shka këtë sindikatave ne kevi vendosë opozit. Për mendimin tim e dyta, opozita, në 2013-ën, Lulzim Basha ka bërë marveshje. E dyta në parlament, duhet ishte ngrënë dhëmë për dhëmë, me kryeministin dhe me ekipin e rilindjes, dhe unë them se Lulzim Basha dhe ekipi ti është fasade e Diramës. Shumë shkurt të falenderoj për minutazhin që më dhe. Vazhdojmë me të tjerët, minutat e shumëta që ne kanë mbetur për këtë mëngjes. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, Sulvit. Mirë, urdroni. Mirë? Urdroni, lutem flisni. Unë kam një ankesë për sigurime shoqërore. Po? Rrethin e Durrësit. Sigurimet shëqërore nuk e di që me thanë katastrofë. Pse keni arritur në këtë konkluzion? Po, u logarit pensioni 21.000 lek ma pak. Po? Mas në 10 vjetëve, shkoshim gjithmonë nuk në ifshin në arsye. A ditë me gjithë që ishe logaritur pensioni nga i plot i pjeshëm. Sa punu 35 vjetë dhe ndorëm ishe 6 vjetë pension sigurim. Ta shi vazhdojmë me kërku, 3 vjetë e thotë të takon me marë, ta shi dhe bërë gjyje. A i ka pagu gjithë jeton, gjesën e vetë, pëse të bëjt gjyjë me ma lekun e vetë. Për që farë syrë, sa korupcion e shenë këto? Këto, vese duhet e dim që këto janë regullat të vendosurë, jonë këtë thjesht nga i drejtori rajonale, e? Po, ato që janë kryë, ato e kanë vendosë, që po thëmë drejtori rajonale. Ato e kanë bëgjë skemën e këtyre, krimit. Pra të rishikohet mënyrë për logaritjes së pensioneve është shqetësimi juaj, po. Unë ju falenderoj dhe juve, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera të këtij mëngjesi, ku vinë dhe indeksohen problematikat që shqetësojnë qytetarët, që i shqetësojnë realisht në jetën e tyre të përditshme. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Alo. Urdroni, lutem, flisni. Mëngjesi. Mirë mëngjes. Kam kjefë të flasim në bashkimin. Po, bashkë po flasim, zotri. Zotri bashkimin në mëgjese. Në mëgjese njërë. Jo, unë jam një nga Kavaja. Po? Edhe ka pasmetër në Lushi, rrinë nga bëndë të Lushis. Tani, gjukata, ose unë më danë nga familje, gjukata mu më ma 100 dikë. Të leja. Si dhe njërë?
Më mban 100 mijë lek. Po pse i mban? Gjukata që unë nda nga grua. Gjukata ka vendosë 80 mijë lek. Po pse i mban ato? Po si nda nga, kam një fëmi. A, për pagesa të fëmijës, po? Po. Edhe? Edhe të që, si ka mundësi të marrë ajo 100 mijë lek, kur gjukata vendosë 80 mijë lek? A, gjukata ka vendosur ndryshe, kurse pagesën ju e mbajnë më shumë? Po. E po, se të fëmija jo të shkojnë, apo jo? Urdo? Të fëmija jo të shkojnë ato? Fëmija ime është i martuar. është i martuar fëmija. Nuk kam bëfshën moshën, për nuk ka deti mbaj, ajo, gruje do të mbaj fëmija. E se vendimet e gjukatës, pas të hitën poshtë vetëm nga i gjukatë i shkallë më të lartë, apo jo? Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Ju lutem flisni. Ju lutemi, qëndroni në linjë. Mirë mëngjes. Ju lutem flisni. Mëngjes. Mirë mëngjes. Vëllai shkim. Po? Për sa i përket presidentit, duhet të them se është raporti i Odirit i cili përcakton qartë dhe është shkruar e zezën mbi të barë që presidenti ka bërë fushat elektorale në favor të partisë së tij. Dhe çuditem se si flasin këta njerëz dhe mbushin faqet e gazetave. Dërsa shpreje e ti rëmbeni këtë, rëmbeni atë, është një mentalitet mesjetar që dikur në Irlandën hershme që në 1371 qush mentalitet baritor. A e kupton këj publik se sa mbrapa jemi në bashkim? Më dëgjoj? Jo dëgjoj, jo dëgjoj. Në hadit fakti që politika e vjetër në Shqipëri, kryetarokracia, po vazhdojnë akoma të mos dorëhiqet pavarësisht kanë zgjedhjet e 25 prillit. Po partia e tia humbi more nga 19 deputet, 3 deputet, pse nuk i themi të barës dhe të zezët të zezët, ne kërkon vetë liria, vetë ndryshimi saj kërkon që këta njës të bëjnë dorëhiqen e madhe. Si mund të rikthehet, po në cilin vend, vetëm në ato vendet e botës së tretë, mund të jetë kthyer në njëri ose rikthyer. A e nuk e kuptoni mërë qytetar që Shqipëria kërkon që t'i bashkohet atë Amerikës së Madhe të popujve të lirë dhe jo më të kthehet në mesjet. Ç'është kjo fushat që bëhet kundër aleatit tonë më të shkëlqyer? A e shikoni letërën e Rusis, se si i drejtohet, ajo nuk i drejtohet për e Shqipëris, po i drejtohet Balkanit duke bërë presion, por jo ai presion që mbron Gjoja Berisha, si kur se mbron dhe ishte kunder Ambujes dhe kunder UÇK-s. A nuk e kuptoni mërë shqiptar që status i qytetarisë na jetë të drejtën të jeni vigilent ndaj lirisë shprejës. Pra, ndaj lirisë shprejës të politikanëve të cilët mbrojnë tiraninë e tyre me këtë liri shprejhje dhe nuk kuptojnë se çfarë thonë. E shbërë një mishmash këtu duhet të formohet shtetë formimi demokratik mbi bazën e asaj. Nuk është kjo liria që thonë politikanët. Ajo është liria mirëqenies së shtëpisë të tyre. E të tjera. Faleminderit edhe ju që sjeni edhe ju këtë vështrimin tuaj, analizën tuaj si qytetar. Vazhdojmë të presim telefonatat e tjera. Urdhroni. Përshëndetje. Mirëmëngjes, do të bashkim. Mirëmëngjes, urdhroni. Një shqetësim kam unë që është aksu shpet e shpet atëm. Urdhroni, lutem, vulli zërin e televizorit, ju digjojmë mirë. Po e kemi ullur. Urdhroni, lutem, flisni. Po bjemi është se ke rruga gjaftit dhe keko. Në Tiranë? Po, në Tiranë, që fizë e keko. Po? Në të gjithë Tiranën, se unë jam në Lëvizje, i shofë që i kanë dru ka zonat e plenave, i kanë vu ka zonat e tëri. Kurse aty s'ka vu njëri ka zonat e bashkim.
E qartë, pra keni një... Pa jep një këtë informacion që të apërcilin bashkisë të Tiranës, normales për kalse që të vendosin dhe atje... Ku të nkohem unë? Sigurisht në njësinë administrative të uajen atje. Me gjitha të, ju e bëtë publike problemin dhe ne do të apërcilin zërin të uaj. Urdroni. Alo, mirë mëgjesi. Mirë mëgjesi. O zëti bashkim. Ta? Krasi saja tire probleme ekonomike qemi, që po në ambisim të dy, po në azumë... Një minutë, nuk po ju dëgjoj fare mirë, qartësoni pak zërin tuaj. Alo. To ju dëgjojmë tani, flisni. Krasi tire halëve ekonomike, ta? Nga kanë zënë, e sa po vene shtojnë, zdi që ku do të mbarojnë kjo punë. Po probleme ma thështë dhe kjo janë dhe këta analisët mërë burgjot. Në zonë frimër më, 5 njerës dinë që gjithë që anë këtë dhëmë më. Êshtë e abishme më dhe paguen me nuk e ditë që a pagesë a marra mënë që e vetëm e vetëm për të nëgjirë realitete më. Për shqiptarët janë e shikojnë se shpetë në Shqipërinë. Pa mirë, ne në dore kemi, mund të ndrojmë kanal, të shikojmë një film, të shikojmë një gjithë. Mund të ndrojmë gjithë televizionet më se serë, na janë bërë në kanë zonë frimër më. Nese, tani ka dhe ekrane tematike dhe kush nuk dëshiron që të ndjekë një emision, ka mundësin të kesh shumë zgjidhje sot. O, zoti bashkim, edhe ti besoj këtë fenomene, shikon se që bëhet. Shiko, e di si është puna, ne fillojme dhe themi, vetë shikojme dhe pasaj themi pëse dalin ata. Po e për dalin të njëtë atë fityra, nuk pas kishki një... Po miru, vlanë, që se nuk përqenë më ndrosh kanalin, po themë. Po e duhet të ndrojnë gjithë këta, nuk e kuptoj, po këta nuk e kuptoj që duhet të ndrojnë fityra këta... Po qëke, ata kanë të drejtën të thonë analistët, analistët e tyre, apo jo? Po su ka ngellu, nuk u ka ngellu asë qik pik digniteti më bibi, duke kë njerë ka që hapur më njerëzit. Po që na më burit dhe, po në marin lek të shqiptarve dhe talen me shqiptarët më. Po nuk mund të ecet qume me këta më, si, po dalin të njëjtat fityra, të njëjtat gjitha, i din të gjitha gjitha. Po shiko se që bërë dhe këtë vënd më. E qartë, e qartë. Po ikin të gjithë njerëzit, po ikin, po praktiset këtë vënd dhe këta vazhdojnë me suksese, me suksese. Ku do arim gjatë gjithë këtire suksese, më mërgur. Të fundit në bot, në del ambasadoria dhe në amburë, në edhe sigur. Ne jemi të këfundit, po në tonë dhe Amerika në kishë bërë, në edhe. Të talet ka qabur kështë, për gjinamër me këtë popu, më. Po mirë, atë gjitha këto probleme që solët ju, analistët i kanë zjerë në këpa, apo jo? Ashtë gjithë s'kanë zjerë, ata janë reshtuar në kratë qeverisë të tërë dhe bëjë një heshtje tipike të fortë në qofë se janë shumë pak të radhë. Qartë, vazhdem të presim telefonatat e tjera. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Urdroni, lutëm. Të shkimi, mirë mëngjes. Po, vetëm qartësoni zërin tuaj, di gjojni shumë dobet. Mirë mëngjes. Jam një zoj, rrushkull i Durësit, në mujnë djetorë, unë nuk kam jetu këtu, kam jetu në Itali këtë mitë, 24.000 lek keshi, fatura. E ju s'keni qënë fare dhe vetëm fatura 24.000 lek? Po, po, e para kjo, e dyta, ju lutëm, po më patë nësi, hesë e verifikoni me ma kanë lidhë dritën mund ke boti ujtit. Ke boti ujtit, zoti bashkim, kam bo ankes në shjak, po, s'ka qa ku shkokën, po me morë, me ma lak shiu, kablin mund, ma kanë lidhë me skoq, nga sahati, 1 metër largë shpijis, qatisma, e kap shiu kur të doj, po me mdojnë masë mu dik shpija, kush ma përgjithsi për ne, bashkim? Kush ma në përgjithsi për ne? Pra na e shjaku, ose eja shjaku dvej dorë, kam shku jam anku, ndaq për faturat, faturisti ka thonë që unë, e kom thonë filani nuk banon këtu është një tali, për qarë syrë në venjë të drita shumë e bashkim. Jemi dy pleqë pensionista, nga 120.000 lek pension marim, nuk në dalim për ilache. Dhe vejdojnë qeveria. Qartë, unë ju falenderoj dhe ju veqë dhe ju si një nënvizimet e problemeve që është qëtësojnë. Urdroni. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Kishë një problem me sigurime shoqërore në Berat. Urdroni, flisni. Kemi dalë pension për në kanumë një 4 vite punën. Po ato, ka disa regula se si mund të përfitoni ato vite? Brez punë i kemi të nevullë me firë gjitha, tani më thonë që nuk gjenë do të përderoj. Kur nuk gjenë të përderoj, apo se me se di unë bët një gjyqë fakti?
Po gjyq faktin e kur i kemi në librez se do të kërkojnë të brezë. Kështu janë vendosur regullat e kësaj pune, që ndoshta duhet të ndrohen, se nuk janë të mira, por mbi ato regullat veprohet pastaj në praktikat e sigurimeve shoqërore. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Mirëmëngjes. Yes. Urdhroni, lutem, flisni. Mirëmëngjes, zoti bashkim. Mirëmëngjes dhe njerë. Një lajmë të hidhur të t'japim nga shoqata e malitë të parë të Belgjikëve. Cili është lajmë i hidhur? Lajmë shumë i rëndë. Flisni. Do më dëgjosh, shumë kohë se ta ka ndodhë t'jemë në shoqatë. Çfarë ka ndodhur në shoqatën tuaj dje? Dje në shoqatën e invalidëve para të trafikut, pas do flaka. Ai është vënë flaka zyrave. Më fal, një minutë. Ai është vënë flaka zyrave. I ka atje, i kanë kryer firma ndërtimit. Po. Pa na lemëruar. Po, pa na lemëruar. Pa vend. Po, pa vendim bashkë, a ke? Pa si vendim. Ka kujt dyrt? Ka kujt dritaret? O, sot me hena, kam lemru policin bashkake, po? Kam lemru policin e rendit 24, po? Kam bo kazim penal, me prodohin polici, jam dëmtuar karotat, palestra e invalidrat, parat e dhe bëgjibet, qirota karota, me qiresa milek malë mela palestra e... Më falë, tani, një minut që ta kemi të qartë, përse ka ndërhyrë firma ndërtimit? Dhe me bo palat. Êshtë marrë vendimi që do të ndërtojt. Më falë, një minut të sqarim gjëre të mamë. Êshtë marrë vendimi që do të ndërtojt aty? Jo, ne të ka është lejmë. Si si? Len, ne nuk të ka është lejmë nga bashkia që në rolë syra. Zotri me zyrë me ka në bashkia. Po me sa di unë juve ju është ofruar diku tjetër një zyrë, apo jo? Jo, nuk është bërë ka kështetje dhe ama në ka kështetje. Më falë pra, më falë tani, që të qartësojmë gjërat. Nuk e di ti. Të qartësojmë gjërat. Ju vetë keni thënë që do të merrni zyra diku tjetër apo jo? Nuk na e kanë bërë, na e kanë thënë, alo. Jo, dëgjoj, flisni. Kur të bën zyrat, na kanë thënë kaq. Kur të bën zyrat. Po. Kur të bën zyrat atje, do lëhoni të këtu. Po. Na kanë thënë dera më vet. Ndërkohë nuk ju kanë njoftuar që duhet largoheshit. Jo, na kanë thënë materialet këtu pena. Dhe, du t'i të bashkia të shente, alo? Më falë pra, nuk ju ka ardhur asnjë njoftim që duhet të dilit nga zyrat? Jo, vetëm se kanë hapë tyrë forësërisht, i kanë hujër me kënë prejme gufresim. Po? Dhe, këtë batrelet mëmë ka ne të rohe policia rendit, më falë. Ja, një minut, duhet të sqarëm dheri në fund gjithë nga gjitha këtë mështrimet. Me të zakarda, me të partikarda! Fibash, me këtë rrugat! Lej prejt, lej emocionet, ta sqarojmë qartësisht. I pehire dhe amës fi e tje, i ka ndërtu e dhe amë a vend ato zyro. I ka ndërtu i bashki a vend. Qartë. Unë ju falenderoj dhe juve që silni këtë lajmë shqetsues për shoqatën, por mund të në kështë sqaruar më mirë nëse ka pasur komunikime, s'ka pasur komunikime, e të gjitha si këto. Sepse ju vetë keni thënë këtu që dhe shkoni diku tjetër me zyrat tuaja. Të me thënë, si është kë praktik, si është vepruar në praktik, mund të në kështë sqaruar më mirë dhe më me pak emocione, për që dhe publiku të ishte me i qartë se qëfar pëndodhë atje me zyrat e shoqatës. Me gjitha të gjithë kuptojmë një gjë, atje duhet jetë pranishme bashkia, praktika duhet bënë duke respektuar se cilin qytetar. Urdhroni. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Le ka po flas. Urdhroni, lutem, bashkë po flasim në emision. O, po, mirëmëngjes. Mirëmëngjes dhe njëherë. Jo, jam një pensioniste nga fshati Blinisht i rrethit Mëlgjit. Po. Në fshatin tuaj për 6 vitesh nuk ka fare shërbim mjekësu. Ambulanca qëndron në Myllën, punonjësia paguhet. Pra, është ambulanca, punojse paguhet, por nuk ka shërbim. Po. Nuk ka shërbim, edhe pse ka qenë periudhë Covidi, na nuk kim pa personelin këtë vend. Ky është një lajm shqetësues që vjen, po. Ju lutem, na ndihmonin këtë drejtim. Unë ju falenderoj që sjellni një problem tepër të rëndësishëm për zonën tuaj. Jemi krejt mosha të treta këtu tani. Po. Dhe kërkojmë shërbim. Sigurisht, aq më tepër kur ambulanca është, paguhet personi, por shërbim nuk ka. Paguhet personi për 6 ditë që merr rrogën ajo sa vonë për të shërbyer fshatit, a vonë për të marrë atë rrogë. Nuk vjen fare mjeku atje? Jo, as mjek, as infermier, as njëri këto jo.
nuk ardhë. Ja, kjo është një lajm shqetësues, besoj duhet shqetësoj dhe Ministrinë e Shëndetësisë. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjesin. Flisni, ju lutem. Zoti Bashkim, kam ja dy gjërat vogla. Urdhroni, ju lutem. Ju falenderoj shumë që merreni me temën aktuale në emisionin tuaj për problemin e... Po, flisni, ju lutem. Është një problem shumë i madh, edhe vërtet duhet merrem gjithë televizionet. Shikoj në këto stacionet e tjera sikur nuk këto mbrohat që marrin jo Top Channel dhe Slani, se duhet njështë. Por cili është problemi? Po të merrem me të për çmime dhe për rritjen e për këto, qa mund të bëhet për këto fokus. Pra për realitetet tona, realitetet e qytetarit, po. Realitetet, jo këto programet e që. Edhe e dyta, se du të dalë ke politika, po shisha dje ke raj, dhe më thënë, mandatin e dytë. Të Notarellës, po. Edhe bëha një krahasim me këto, me gjendjen tonë, dhe është për të qeshur dhe për të qarë një për sistemi. Nuk e dija, kam sy e shikojnë të njërë, dhe këta politikanë, që përhet në tonë, e rrëtë tyre, dhe më. Edhe sem që nuk e di se si të shkojnë dhe vëmionë. Qartë. Unë ju falenderoj edhe juve që sillni edhe ju në vizimet tuaja. Jemi në minutën e fundit për ditën e sotme. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, lutem, flisni. Sugjeroj zoti Bashkim. Mirë, hym drejtë në temë se jemi në minutën e fundit sipas programacionit. E para herë dy ditë me vonesë, po shumë ka pas dhe as pa dje, edhe që lutet të lumtura. Faleminderit. Ne s'kemi punë politike, kemi punë kom 2 vjetë e sa që kom apliku për punën e tërmetit në bashkin 6 në kominat. Po? Dhe s'ka dalë sot, s'ka dalë lese, se mi të lonë hasë që bëhet. Pra, është vlerësuar nga specialistët, keni bërë aplikimin, për nuk pëmërim parat? Ka bërë aplikimin, ka 2 vjetë. 2 vjetë. Në njësi nëmër 6 në Tiranë, thë, të përja? Ke njësi e 6 në kominatit, dhe në absolute, marë në telefon bashkin, shkoj vetë ke bashkin. Qëfar ju thonë? Edhe i qikë nuk shofë një me kupti e fjasë me zërë shkoj, se edhe boshën e kena 70 dhe Kosurë. Këtë di unë, hasë sa të hanesë, më thonë mu jo të hynë këtë rekinë që atjetër, jo këtë rekinë që atjetër. Qartë. Nuk për japëm hasë sa i punë. Po se dalin e rpasere vendime në kësidim bashkjak, por se dhe kjo të shikoj gjatë pritje kjo 2 vjetë, po. Unë ju falenderoj dhe juve që silni shqetsimin tuaj, janë shqetsimet për e qytetarve, e fillojnë ditën e re me shqetsime të vjetra, mund t'i quajmë këshu nga koha e pritjes kur ata duan që të zgjidhen këto shqetësime që kanë. Ishte telefonat e fundit për ditën e sotme, tani ftoj regjin të vazhdojmë informacionet e tjera.